Nga më bërim. Qëto është veni, qëto është baushtela që kemi punu ti. Edhe qysh pe shoh, ti ma herët s'pas ke punu në baushtela. Jo, ty bon kamarier kum punu edhe një bashçe të vogël e kena pas te shpia, po as aty s'më ka lanë fort mu përzi. Eh, ngon ti tash, se ti i ri nuk e din zanatin, s'ke punu ma herët me këto punë, në fillim të bjen me fshi, kapak me pastru, me i nimu këtynve tjerëve, këtu shumica janë shqiptarë, po ka edhe polake, ka rumun, amo një sen po ta tham, mos harro kurrë, këtu të mirën s'ta don kërkush, këtu veç e mshel gojën edhe i gra punës. Edhe afro veç pak, afro. Ti e din që nuk i ki letrat, ama këta këtu e din që i ki dokumentat. Dhe veç e mshel gojën edhe punon, i gra punës. Edhe rastësisht që ngon ose nin dikon të thonë coll, edhe s'munësh me ik, e jep qatë emrin që ta kum dhonë. Edhe nuk ful kurgjo, derisa të vi unë ose najkush tjetër. A u kry? Edhe mos gabo m'ja dhon emrin najkuna tjetër, se këtë punë veç për Erollin jam tu e bo. Kry. Qysh thush ti? Me që kishe mujt një numër Gjermanisë ose najkun ku mu lidh me internet, se pe din edhe vetë Erolli t'ka kallzu për nanën që e kam. Më ka thirrë më herët edhe nuk e pat gjendjen qaq mirë pej zanit e niva. Plus edhe Erolli dje më ka thirrë, I kishin dalë do probleme të veta, koxha i shqetësum edhe ai m'u dok. Nuk pe di sa mundet mu kujdes për nanën tem. O ti, kallzum kur nuk ka pas probleme Erolli. Erolli nuk mundet as me flejt rahat kur nuk ka probleme, po mos ta nin ty, se kom fol me Erollin o tu kujdes për nanën, hiq mos ta nin. Tashti po shkoj po ta blej edhe numrin edhe fol me nanën edhe kqyr a osht mirë a jo. Hajt. Se unë po shkoj për marr numrin e vi ma vonë. Faleminderit shumë. Mos u lodh. Ngavdo. Janë do punë edhe kur i bën jesin lojnë vashkë për mas. Edhe ky djali Burimi që e ka lënë punën, e që ma ka çu atë djalin, këto, i ra si punë haraçi, të qysh. Jo, s'po t'marr vesh. Ngavdo. Unë e kom nijet me shku te nona këtij Burimit edhe mi thonë që Burimi mi ka 10.000 euro në borxh. Po t'i ka 10.000 euro borxh, e? Ju be dok se s'mi ka 10.000 euro borxh, se unë atij kurrë s'e kisha dhonë 10.000 euro. E? Qysh e? Mas pari ma la punën, as më kallzoj, e dyta ma çoi njerin. Me m'bo stres këtu mu. Me më kqyr krejt kafja. O shef, qa kemi marrë ati pare, njerëz shkret, babë, s'ka veç me qatë nanë doket, jetën. Pi kena po do me marrë pare. Ti e din, ti e din. Paret ka i bojnë, a çka bojnë, në nuk e di. Kjo nëna vet, bën çka bën, mu kanë me mi gjitë 10.000 euro, se ma kanë dëmtu kafiqin. Jo, veç që... Veç kallzoma po vjen me mua apo rri pe kqyr lokalin. Jo, jo, vazhdo të në po rri n'lokal po kqyri, mos ka nevojë naj sen, a vjen ai kush a, tash nuk kena punë bashkë, qysh po menon ti? Me pas luksin a, mu shëtit. Hajre jo të kurgjo pasha zotin. Alo. Alo, Din. Qa, vëlla, hiç sen, qëtu tu nejtë në banesë. Ja, s'jam në tripa për me dalë, ja, jo. Po, po, kom fol. Jo, me s'e kom pa, ku po ta me pa, ai ish shku loçka në Gjermani, as s'ma ka qelë telefonin, kur ma ka qelë, mas kur e kom thirrë 100 herë, qëtëherë kur e ka pa. Ani jo jetë, po çfarë jete, atij s'i ka ra as n'mend që ekzistoj, pe që ka shku atje, as s'më ka thirrë, as kurgjo. I shku për punë të veta në Gjermani, diçka nanën smute, tani pi vin do pare, e i shku atje. Po, po, tani e kish plan me marrë nanën e vet atje, si t'i bën renet, demek. Mu? Ja, loq për mu s'i kish ra n'men hiq. Bile kur e veta tha, jo tha njëherë, tha do të m'i kqyr, tha do rene, tha do sene, tha se. Na s'jena hala të fejum. Zar hala loçka vogël po pret m'i propozu ona, qa po di. Po dhe. Ja, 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 loç pasha zotin, s'jam tripa për me dalë, se ma ka shtjerë këtë energjinë. Parameno u dasht me shku aty në kafe që me pyt ku është. Parameno çka m'ndodhi. Ma sill ka i shefi që ka punu Burimi te aj. Po qashtu de? Po sen valloj s'bona, veç më tha hajde pe pina një kafe, i thash jo s'muj, thash po eci unë, s'du kafe. Jo moj, çfarë kafe, pa lidhje, ai Burimi shef e ka pas, edhe sa u kanë Burimi këto në, sa kom këqyrë në qatë mënyrë. Pa i thash po, ai renët i ka i mirë e krejt tanat, po s'e di. Okej, hajt, hajt se folim në mrame qëtar kur dalim. S'po të premtoj që të ngoj, po këqyrim. Hajt, poq.